Punoi si policist Ledion Bako u ka rënë prangat e kolegëve të tij të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brendshme. Në bashkëpunim me prokurorin, ata e kanë arrestuar agentin e krimeve të komisariatit numër 2 gjatë një operacioni për zbulimin dhe ndalimin e një grupi që merrej me shpërndarjen e lëndëve narkotike. Bako është ndaluar mbrëmjen e së martës në zonën e Linzës në Dajt, në çastin kur po udhëtonte me makinë së bashku me tre persona të tjerë. Burimet bëjnë me dije se efektivit i është gjetur sasia prej 30 gram lëndë narkotike dhe një armë pa leje. Së bashku me Bakun janë ndaluar dhe tre personat e tjerë si të dyshuar për shpërndarje të kanabisit. Bako tashmë akuzohet për shpërndarje narkotikësh, shpërdorim detyre dhe armbajtje pa leje.